Presidenti paralajmëroi tubim popullor në 2 mars, me robazë ndjer bllof metën. Ditën e sotme në një konferencë për mediat, presidenti Ilir Meta njoftoi se në 2 mars do të organizojë një tubim popullor në bulevard. Menjëherë pas kësaj deklarate ka reaguar gazetari Mero Baze ku shkruan: Herën e kaluar njoftoi se do ta niste në 18 orë dhe në 26 nëntor, ra tërmeti që anulloi, pra me këtë llogari i bie të kemi tërmet në 23 shkurt. Postimi i Mero Bazes. Ilir Meta lajmëroi se në 2 mars do të nis revolucionin kundër qeverisë në bulevard. Për një gjë duhet marr seriozisht. Herën e kaluar njoftoi se do ta niste në 18 orë dhe në 26 nëntor, ra tërmeti që ja anulloi. Me këtë llogari i bie të kemi tërmet në 23 shkurt. Po shpëtuam nga tërmeti që shoqërojnë gjithnjë revolucionet e tij, barikadat i kemi më lehtë. Pra 3 ditë është frika se mos bjerë tërmet.